Marë nën. Mi së erdhur një nën hajri e si e. Mirë ti mirë, pëse të kemë e cë. Ti mirë. Mirë. Kam i nën si e. Ti mirë. Kërë gjënë më atë sotë. Një gjithë ju. A ju lodhe? Ka pak. Ka pak mërzit për lodhja. Që që s'puqin të dyja, lodhja me mërzit. Se të pak të mërzitja të t'ja bëjmë si të t'ja bëjmë, po kur odhe lodhja dhe smunja edhe mosha, shu që shiqyrë zotit, avash avash, do vinë ditë më të mira. Se vujtjet mo, i ke shpërgu, i ke thonë mo me lodhë. Vujtjet s'ka të sos vujtjet e mija. Me dy kush 92-shit, vjali madhë mund rrugë në kurbetit, se gjithë më shëtar të vetë. E në sutë kësaj dite, nuk dihet. Si nun mu më dalë shpirti, ku i thonë, më dalë shpirti për to. Ska mu ma kishë mu se përjetoj. Tuk ka, që më sëresisht djalin, se ka qenë i pari fëmive. Këm pas në i djalë tjetër përshë shumë i shkathë, 3 vjeqë. Iku ke lumi, u mytë, për shuqirë si u gjatë atë natës, së dhe kështë qenë gjatë zdiqishë në kufoma. Për nuk e dje se të pëndonë në këti djali që miku se mjetë. Ju shpifis unë një keqe, për 3 muje oqë e murë. Shpif kancer. Si mos mos i vdekja, nuk ka anonë, besoj se nuk i dhimë se të fëminja. Sa herë dalë, dalë në erë, të në këthejmë prapë shpi. Se e disë së shtë mo, është ku i ke vërezë, që atë shofë ka marë dhe e. Sku shë me pa, si janë ato fëmi të jërë, se ato janë... Mirë janë halli më i madh. Mirë janë i qikë. Ato s'po shohin një ditë, si në thonë. Jo, jo. Shëndrishme. S'ka. Se jetimi është fokus i hallit, se mirë po? Problemet që kanë shqiptarët përgjësish për kur të mungo dhe prindi, kjo pasaj është e sapë tjetër. Iku, su një rriti djalin. I la të veqin, i la ujë. I la pa shpim i kry. Ky djali i tretë që më ka vdekur tani, po bon afërsisht 4 muaj, kalon 3 djem. Jemi gjithëve dhe në 2 pensionista, unë dhe bashkëshortja ime. Tani me këtë pension, binë shumë halle, ushqime, dhe më thonë, vizita. Unë vetë nuk o mësiti t'i përbaloj. Me këtë pension që komon, me shpia, me këtë nuk i përbaloj dot. Edhe ka i gjona që përveç ati që e ka kalu, nuk e kupto do të kushë që se ka kalu. Ja, ja. Po më kalova që gjithja më mirë. Ka nuk u boj njërë kja imja. Kjo u boj gjithja me kalu. Herë më se ja. Herë më se ja. Herë shumë e fortë. Po më që të bëjë fortë softë dhe më shumë. Dhe bëjë me fortë majnusë. Se unë qaj e qaj. Mu sinqerisht nuk e kam besu, kur e kam pa historinë tënde, dhe jo vetëm unë, po të gjithë ato që i ke prek në zemër, edhe që besoj me zorë shofin që ti t'jeshe lumtur dhe e knashur një ditë. Kemi pa që një fëmi të vogël e ke humbë që kur ishe 3 vjeqë. 3 vjeqë? Halalaj si dijet vore su ku e ka. Pastaj një tjetër... Halalaj tjetër nuk bëtë që ka ikë 92-shit, 2 gusht. E për të sohla me duhet mija. Nuk e prita, nuk i thrita. Ka i 29 vjetë, si thrita mu. S'ke lajmë nga i. Jo, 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 asë i lajmë. Halë më kalë. Asë i lajmë. Se dhe tani para një viti, djali që t'hiku dhe t'la me 3 jetim, të veqër dhe me nusën. Në kjo hiku, për 3 muaj. Për 3 muaj e murë, s'u gjatë dërmu. Spital, spital, jo privat, jo këne janë. S'kishtë gjo tjetër. Ve që su su gjatë për atë fëmijë teme. Ja vjeloj që është vetë tonë, një brashtë. E i dulin t'i runë. Nuk pa tjetër që, vërç qëtësuse. Ju mushën parku me qëtësuse. Durim pa që se për zotin halë mës halë, problem mës problemi. Që të bëjmë? Sko shumë bo. Shpresojmë që i shala më mirë të bëhet, por... Dalë më derët. Durim i më dhe fatë. Sko shumë dhe fatë. Mas sprove, njerëzit përgjësish nuk durin një smundje, s'durin një sprove të vogël. Kjo familje ka kalosh. Ku e gjenë forësën e nënë? Si e ke dalë? Ti kalosh gjitha këto? Ti përbalosh? Që bëj? Si t'ja bëj? Si t'ja bëj? Ka të këthehe? Ka të shkojsh?
s'ka shme bo. E ka në durët e djalit, që më ka vdek gardhi atë, që e ka bo, se i ma i tokë më qera. Më s'fim pullet e, më bajti, ka në më thonë tani, më bajti lajtë, thuri. Gjyshi marrë në qikë, si o bashorti? Mira, marrë më s'mami pëdesh. S'mami pëdesh. O e s'njoma. Ta bon vërshirësia jetës, i më mbajtë, s'ke që bon. Hajde, Islam, hajde. Mirë se u gjetëm. Mirë se gjetëm, gjysh. Si e ti? Mirë, fali. Si e buri dhe usë? Po, qka mirë, pa e zë. Atë ka majtë që ne ti këto kohë. Po, qka mirë, po mërë se që kemi mirë, ma thonë. I që i bëmë me vërsesi, me sakrifita, me gjëra me kërë, qatë bëmë? Sakrificat e vujtët e juja jam i kanë morë vesh gjithë. Shku që s'ke nevojt me thonë se e kemi pa me syje, e kemi dëgju me vesh. Po ju e si jeni, mirë jeni? Për zotin, po kur në dëgjojmë, që po kaloni ju, si mos themi mirë, është hymë gjinafës. Zotin, që jeni mirë, shku që zotin ju në rapikët mirë. Edhe ju e shala. Si po kaloni? Mirë. Si i keni bajt gjithë dhe halë? Po shka, misë, ishë, me vujtje, me halë, ishë. Me durim? Me durim, zati. Punë të zotit janë gjepë. Ska diskutim. Por, punë të zotit janë, po njerëzit e zotit ku janë? Po. Se zotit nga ka sprovu neve duke i dhonë disave halë, po ku janë njerëzit e zotit që dëgjojnë mesajin tjetër, zotit mi u gjendë. Se këtu po ka halë edhe sprova, po s'po ka njerëz Zotit që dëgjojnë kushtrimin e Zotit që thotë ndihmojini dhe jepini dorë atij që në një situatë të vështirë të jetës ka nevojë për mbështetje. Thore, të gjithë kemi nevojë, se i fjalë mirë, njeriu ka dhe probleme psikologjike, ka në jetë mërzitë, të gjithë kanë nevojë për një mbështetje, po flasim në rast specifik të veçantë, ajo që u kanë dhënë juve. Vdekje mbas vdekje, siklet mbas sikleti, jetim shtëpi, pa shtëpi. Kjo e halë, kështu që për ne kemi ardhë. Ju patit. Patit është nështë mirë. Ne nuk kemi njohë. Por ujtë zote. Ne nga bashkoj i halë, si me thonë, sepse morëm vesh që keni halë, se ne noshtës dhe ishim njoftë se Shqipëria ka miliona njerës i jetojmë, po ajo ndjenja që pritër se kjo familje ka një nevoj, ka një halë, ka një plagë, ka jetim, s'ka shpi. Dhe është gjinaf pësaj që dikush jeton ka 10 shpia, dikush. Ka shpi fare, kjo nuk ka më ndjenjë shqiptari përse. Ju më ndjenjë shqiptari. Shqo që amin gjithë atë. Ti këshim hudhi sy, shpis. Po. Se me thonë drejtën e kemi pak shu, po. Kur shifet direkt është tjetër gjo. Qua dhe vegjel, janë këtej? Po. Hajde shpirt, hajde. O, zë. Si jeni jume? Mirë. Oj, zotin. Falënderit. Je keni jume, po ju shikeni më të mirë se çu pam televizor ju. Se ta fatmë ndër takoni. Ky nuk shprehet, po vërsi pikolot pa zon. Po, i dashur o shumë. Kam ndjenjen edhe shpirtin. Ata shohim çik shpin, bashkë me çunat e vegjël. Tamë. Mirë jeni? A, ta shohim që i shpinë se e kemi pan televizor, po... A, dhe mami... E din kuptimin e fjallës hajrije. Dhe sot e mira, që buron mirësi, shu është Fatma? Kuptimi i fjallës hajrije është mirësi. Unë jam Merjem. Merjem, ja, dhe ti ke emër të mollë shumë. Jam e pakra ku të shkoj. Qëndroj me vjerën, se edhe ato duan mbështetje nga unë, edhe unë nga ato se s'kam mbështetje tjetër. Unë, disa i ka pala me të veqë, jam e pakra. Tani, les jam edhe pakra unë, po edhe pa shpi. Edhe pa shpi. Pa i qik shpinë se nga ka njëllë me rakë, me thonë drejtën, kur e pamë televizor. Shala. Sot i babo të tritë. E minë qilë e bashkë, shala. Keni pas qëtot ju e? Po. Shpira e një qëtë, sa së duhur pas ka i mashë. Mashë shala. Vështirë ka qenë Islama? Pa. Shumë vështirë.
Në një të gjohë dhe anë e pëse. Kja si është qik ma, shumë, në saj ato i ra, në saj të avonit. Shpirti vogël, ku fleje ti? Ke kjo dhoma? Kishe frikë mos të të bindë të avonit? Ta di ki më fletë atje se nga bindë avonit, të bindë avrejtë. Shpirti vogël, do ma tregosh pa ku ke fletë? A shkojmë të shofi me dhati? Hajde. Nuk marrë mirë shpia me drasa. Jo, jo, s'ma, shpia me drasa s'pohet fjallë. Ari, gjerë, gjerë, gjerë. A të pysim pak të unat? Qarë kanë dëshirë në i gjithë? Qa do një shpirë? A thoni të rivisit e të ta fatë mësë? Një shpirë, një shpirë, një shpirë, një shpirë. Si e do shpirë? Më thuj të rivisit, ka ke parë njërë në i shpirë këshu? Model që të... Jo. Do në shpitë madhe, të vogël, mesatare. Si do të shpitë? Si do në ju vetëm një shpitë. Këta keni dëshirën më të madhe, shpinë? Po. Po tjetër? Tjetër vetëm shpinë, nuk kemi që tjetër. Po si s'ke gjatë tjetër dit? Ju keni një fmi, keni plotë ondra, plotë dëshira. Shpia është vetëm një. Shpia është e para, po ka gjora tjera. Nuk u rritë ti, do t'i kuptosh edhe si idat e jetës, edhe gjërat, edhe dëshirat. Pse, ju nuk keni drejtë si gjithë fëmijët e tjerë, t'keni kushtet barabarta. T'keni dhe ju mundësi të shkollojni, edhe t'merni notat mira. Po, lodra, keni dëshirë t'keni lodra? Jo. A keni lodra ju? Jo. Farë, a? Por o batëreja këpuc? Jo, nuk keni. Do batëreja, për që ka të një? Da, jo. Në najrije? Urdra. Tani, themi ne, lavet e shumë dhe fukarëllëk. Shqiptarët i pjesë flasin shumë e zbëjnë asin gjo. Problemi është si të mos flasim shumë e të bëjmë shumë. Ne e kemi vendosë në veshën ti për të dy jetimet që do rritën e të nese do kënë fëmijët e vetë, do kënë një djatë i shalë, o sot. Por sot ka i situatë vështirë. E cila bashkë me gjitha të vlezëre motra shqiptarë që në ndjekin e si me thonë e më bashkën gjithë në këte mision në këte dëshirë për të bëhë diçka të mirë, se me thonë drejtën nuk është e letë edhe ne lejmë shumë nga koha jonë edhe ne vejmi të angazhum me këte mision, por që mund bëshim shumë pasione, shumë dëshira, shumë knajsi që robi i kapën e i kemi nda një ko jo të vogël për këtë punë. Edhe madhi Zotë në e diftë e parë, edhe pëstaj shpresojmë që tjeti modeli mirë për shoqërin që përjetojmë. Neve tashme e kemi nda që për fëmijët në veçanti, po pse për gjithë ju, ne do bëjmë i shpi të rejtë mirë shumë. Këmë goja, Zotë. Ju shpirtat e vegjel, do keni i shpi që do knaqen ju. Faleminderit. Ja është zakoni shumë, edhe inshallah. Do mundohemi. Sa është data sot? 18. 18 qarë? Mars. Do mundohemi që prilli mos t'ju kapi vetë se me shpitre. Do bëjmë i shpitë marë. Vishë për të dy marë shumë. Këto kë janë kërësoret, pa edhe ju nënë, edhe islami, edhe ti, edhe nënë. Pse mos... Po në jemi mu hetës, që të rrënë. Jo, duhet për gjithë, sepse... Jo, duhet edhe ju pa tjetër të më të rrënë. Duhet të kalojmë ditë njërë, sa në kasë. Vishë nusja me kalojmë mëjtër zëzot njërë. Edhe ju, shpia dhe jetë e madhe, që dojë ketë vend edhe dhoma për gjithë. Shpresojmë, kam shpresje, mos ju kapi prili vetë se në do dalim tani edhe do shofim që do fillojmë që sot se s'kemi kohë. S'kemi kohë me prit, po kemi kohë për punë. Hajde dalim i qika të gobori, se duhet këtar në i automjetë, në i gjohë aty, se... Nuk kemi kohë, nona i rje, do fillojmë punë të mira, se ditët po ikin, po vje koha me vdek. Po sot ju poftë me të mirë. Amin, shala, amin. Hajde urujtë zotë, urujtë zotë. Amin, falim deri, lasë, se s'kemi kohë, sa më shpetë. Ta udhim tokë, të fillojmë të rrenë, edhe ta bëjmë, faleminderit, la, edhe, inshallah, po, pa të ditë, la, shivi, ne do gëzojmë vetëm kur t'i shohim këto shpitre. Sot i me t'i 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 me t'
Nën Hajrie, kjo ka qenë shtëpia ku ti ke kaluar gjithë vujtjet e tua. Tashi këtu ti po merr lajmin e madh që do jesh në shtëpi të re. U lund koja, zoti u ruaj. Zoti babo. Do bëjmë shtëpinë e re apo jo? Ja, fjalë burr ashtu. Unë ngjoh, po pata jet. Unë zvi më këtu vetëm shtëpi të re. Zvi më këtu ke kjo shtëpi. Kshu, e lem kshu. Burrash. O vim shtëpi të re, o ikim fare zvim më. Dakor? Sot jemi në mars, prill dum ta myllim. Lum goja, urit zot. Mirë, nona je. Aty do gëzojmë ta mom, se posu ullëm me ca ulljet mira, me i koltuk, me i gjo, e të na nëzirëni me na qeras me i gjo, nuk e qujtë mo. Lum goja, urit zot. Të një mos vënojmë i mo, ne do ikim, ajo do e shemi shpine vjetër, e do filloj e reja. Zot ju bëf dritë. Të rriti modi, zot, e ato lot t'i kthef në lot gëzimi. Lum goja, ha. Bafshi ditë hajrit e të mira, gjithë ne edhe gjithë shqiptarët. Limos zotë, falim dhejë qumë, ka për zotë i mirë e mirë. E se shtetit do një gjojmë, pastaj do apni edhe i numër logarie në bank, mundësish ke banka kredins nga që ne aty i bëjmë atër transakcionet dhe do vim dhe i pension. Shumë, falim dhejë qumë. Edhe shpijare, pa këto kushtet pastaj që lejnë këto lodra edhe ushimin edhe robat, atëherë s'ka kuptim. Pastaj to turrit ne shpresojmë të kemi hapë dha shkollën profesionale që do jetë për ato që janë nevojë dhe të dalin edhe me shkollim edhe e kemi kry amanetin. Si ti bëni një njeriu inshallah do Zoti i bën fat e vaktën. Ajo është. Do ken fat se Zoti është me jetimin. Princat e vegjël tash që juve ju japim edhe të gjithë shtëpinë. Ëndra këtu në tjetër. Pas një në tjetër, vetëm spi. Ne e tani marë. Po spia mbaroj tani. Do bëhet spi e re, bukur. Ka pa gjo, nësi të i kotë. Fëmit e kuptojnë vetëm kur të bëhet. Mirë. Hajde dhe jërë që pa dhe tiki që të revisit tani. Hajde. Mi shpejtë. Edhe do shifemi për ditë bukra, edhe të mira, da është Zoti, ne po ecim, bëhu e fort, Zoti është me jetimin, kështu që është dhe me ti, mosu mërzit, me durim, edhe shpresojmë që nga natë e erët dhe e gjatë vi, të lindi djelim gjesë, edhe në këto lotë tja u këtejnë lotë gëzini. Zoti u rujte, u pafshim vetëm për mirë, sa më shpejtë.